zgjedhje të lira dhe të pa influencuara. Rogozhina është i bashki e vogël, ka 10.000 votues, 11.000 votues votojnë maksimumi, dhe unë nuk e kuptoj që është gjithë ky sulm, por nga investigimi që kam bërë në zonë, kam kuptuar diçka që pas 14 maj dhe pas asaj vjedhje që u bën me kutinë e burgut, kandidati Partisë Socialiste mendoi se i fitoi zgjedhjet dhe e kaloi lumin dhe filloi të hakmerret ndaj popullatës vendase, sidomos ndaj administratës së tij në bashki, ku ka hequr nga puna diku te 160 punonjës. Dhe jo vetëm nuk është ndaluar vetëm se e hequr nga puna, por familja e tij dhe ai vet i kanë dhe ofenduar dhe denigruar këta njerëz në ambiente publike. Dhe këtë dëm Partia Socialiste e di që ka ndodhur dhe për këtë arsye po dërgon të gjithë falangat dhe gjithë ushtrinë nga Tirana për të kompensuar dëmin që vetë kandidati tyre ka krijuar, dhe tani mund të themi që de facto përball shkëlqim Hoxhës është vetë Erjon Veliaj. Megjithatë ne jemi shumë besim plot që fitoria do jetë shkëlqim Hoxhës, ashtu siç ishte edhe në 14 maj, që u hoq me pa drejt, jo vetëm nga kutia e burgut, po shumë pak mediat e përmendin që shkëlqim Hoxhës i krijuan dhe një rëng, duke i nxjerr 200 votat pavlefshme në mënyrë makineri, duke i bër duke i dëmtuar fletët e votimit ku kishte vota për shkëlqim Hoxhën. Dhe vetëm ato 200 vota nuk kishte më nevojë kolegji zgjedhor dhe gjykata dhe KQZ-ja mund të kishin dhënë fitoren në tavolinë. Megjithatë, donin ripërsëritjen e zgjedhjeve që të kenë një shans për mos të për të rikthyer le të një dinjitetin në një bastion të majtë, siç e mendojnë ata, që është Rogozhina. Rogozhina nuk po voton tani më për bindje politike, po për voton për njeriu në punës, sepse ja kanë besuar Partisë Socialiste këtu e 30 vjet drejtimin e 10 vjet bashkë me qeverinë, dhe unë mund të them në atë që kanë vënë re komunat që janë në Rogozhin, pra njësitë administrative që bazohen shumë mbi bujqësinë dhe tani së fundi dhe mbi turizmin, janë në kushte të tmerrshme që mund të themi të shekullit 19, kur vjen puna për kanalet vadice, të kullimit apo edhe për kushtet minimale që duhet ofrojë një sistem turizmi. Qartë. Zoti Xhefi.